Mirë me gjithë bukurosha. Jeni shumë e bukur, mikja ime. Shkëlqeni sot e dashur. Janë këto shpreje standarde të manjakëve dhe përndjekësve në rrjetet sociale. Por krahas këtyre janë edhe ata të shtuar dita ditës, pedofilët. Run. Një prej tyre është edhe Gëzimi, 64 vjeç me profesion instruktor autoshkolle në Tiranë. Përveç se një manjak dhe pedofil, ai është edhe një person tepër modern dhe me një shpirt poeti, të cilën e demonstron në bisedat e vazhdueshme me vajzat në rrjetet sociale. Që në nisje të bisedave me vajzat, ai përdor shprehje joshëse dhe tepër poetike, siç ndodhi dhe me rastin e një vajze që jeton prej vitesh në Itali, e cila kërkoi ndihmën tonë për ta demaskuar. Sa po morëm akses në Instagramin e të miturës, nisëm kontaktin me manjakun, duke u munduar të kuptojmë se deri ku mund të arrijë në kërkesat e tij. Dhe siç mund ta imagjinoni, siç ka ndodhur edhe në rastet e tjera, ky 64 vjeçar nuk zgënjeu as pak pritshmërit tona. Duke i nisur vajzës një set fotosh nudo, tipike meshkujve pervers, të cilët i kanë kthyer rrjetet sociale në një vend takimi ku shfryjnë nepshet e tyre. Dhe pasi e kanë nisur komunikimin direkt me vulgaritet, ai nisë bëhet konkret në kërkesat e tij ndaj vajzës, e cila është ende nën moshë. Por mos harrojmë që në Instagramin e saj kemi aksis edhe na. Këtyre kërkesave mes fond të dukshëm seksual, natyrisht ne i përgjigjemi pozitivisht. Por gjithmonë duke i dhënë të moshuarit idenë se nga ana tjetër e chatit është një vajzë naive që mund të bjerë lehtë në kurthin e tij. Duke qarë se instruktor Gëzimi ka disa metoda tepër interesante për të joshur femrat, pavarësisht moshës që ato kanë. Shikoni pak me vëmendje se me çfarë personazhi poetik kemi të bëjmë. Fjalë të zgjedhura me kujdes dhe për më tepër në disa gjuhë të huaja. Instruktor, poet, poliglot. Me zipresim të takojmë këtë mjeshtër veteran të joshjes. Problemi është se ai pritet të takojë një vajzë ende minorena. Dhe në pamundësi për t'ja sjellë atë nga Italia, po ja plotësojmë dëshirën duke i nxjerrë në takim kolegen ton Denisën, një 20 vjeçare që ngjan disa vite më e vogël. Takimi bëhet diku në periferi të kryeqytetit. Sa po përshëndetet me vajzën, instruktori i hedh shkujdesur dorën në qafë dhe së bashku me të drejtohet tek lokali më i afërt. Sa po ulen, ai nis më njëherë strategjinë e tij të joshjes me fjalë gjoja të zgjedhura dhe plot copëza termash bajate të marra andej këtej, që duket se ati veti ngjajnë interesante. Por kuptohet, gjithmonë me një qëllim të caktuar, të mashtroj vajzën dhe ta bind për të nisur një raport me të. Faleminderit. Me qa qëllimi më shkruajte? Po, jeta. Ka moshimore, ka. Gjithë shka e mira dhe e keqa. E cim paralel. Ma, se doj, farë, ndjeri është i për jetë. Po, dhe jetë. E shtoj që, unë e tua të rihë, të dëshimë. Pa dëshimë të, në pas. I të jamu edukuar. Qëllimi ime, që kemi shumë të rihë. Kushe di, kushe di, o sinceritate, se o meu filho, pasi ka dëgjuar argumentet e një pasnjëshme të manjakut, vajza sipas skenarit i tregon atij një sekret, që në kushte normale do ta bënte të stepi dhe të largohej më njëherë nga ajo. Në fakt nuk jam 17 vjeç. Them 17 nga që e kam hapur Instagramin edhe nuk, kështu jam 15 vjeç. Trupi një vajze ende nën moshë nuk mund të kërkojë asgjë tek një person që mund të jetë gjysh i saj për nga mosha. Këta manjak ende nuk duan ta kuptojnë se çfarë dëmi psikologjik ju shkaktojnë vajzave të mitura nëse përfshihen në këtë lloj raportesh. Unë jam vjerë dhe pak në siklet kur më ke nisur ato foto intime, domethënë. Jam vjerë pak në siklet, në të drejtën.
Po në qëse për ty është problem mosha ime se... Unë s'kam problem. Në fakt është shumë problem, sepse në djenit të plot, ky person këmë ngull që të kryoj një raport intim me një vajzë e cila supozohet të jetë vetëm 15 vjeç. Besoj që aty te puna të vinë shumë goca, më të mëdhaja, nuk e di kur merret patenta këto. A, 18, ok, kam dhe 3 vite kohë, pra. Duke qënë se unë jam e vogër, kam edhe pak frike, kuptos? Mos të rëndojt. Du gjithë të dobi, të ti jam bërë. Mos të bjeri të... Jeshe përgatitu për të gjithë. Kam si atë të shokë të gjithë një detë. A mundet që një person gjysh për nga mosha të artikuloj të tilla gjëra me një 15 vjeçare? A mund të ketë kufi perversiteti monstrave të tilla? Po sikur t'ju bashkohem me dhom, sepse për fat të mirë, Denisa është bashkëpunëtorja jon dhe kësaj radhe instruktori nuk do të ketë asnjë mundësi të përfundojë në dhomën e tij të gjumit bashkë me vajzën. Profesor, instruktor dhe poet Gëzimi. Po? Si kaluat e kapja? Mirë. Ajo vajza kush është? Këshurira ime. Është këshurira jua? Po. Do sa kam gatruar person? Po. Ju jeni Gëzimi? Unë jam Dimitri. Jeni Dimitri? Po. Më falë se kam gatruar person. Po mbi emrin si e keni? Dhia. Pse më gjenjeni që vajza është këshurira jua? Ju quheni Gëzim Suvillari dhe jo dhe jo dhim e ndjen. E, po. Unë ja thash tashi. Unë të ndjej këshurira ime. E njëjta se më tha dua të njoh. Nuk keni folur ndonjëherë me ta? Pas 3 muajsh. Ju e keni këshuri si pas 3 muajsh. Po ishte në Vlorë më thotë. Ore, kuptuat gjë? Çfarë po thot ky se na bëri lëmsh? Ti gënjen, ti je mashtruese. Ti je mashtruese. Ti je mashtruese, sepse ti je mashtruese, ti quhesh Gëzim, nuk quhesh Dimitër. Dimitër. Jeni instruktor ato shkollë? Jo, si jam. Si jam? Jo. Po pse mohon? Po ti pse frimon? Ti je mashtruese. Po ti pse filmon? Të filmoj fytyrën tënde, që ta shikojnë të gjithë që ti je një pedofil. Unë si jam pedofil. Dhe ajo vajzë nuk është vajza juaj, po është mbesa juaj, dakord? Po, e i thashun. Voglusha. Po voglusha çdo thot. Nuk e përgdhelti njëri. Ju i shkruani çdo 15 vjeçare, çdo vajzë të mitur dhe i bëni komplimenta. Po e çka ka? Nuk ka asnjë çështje. Asgjë. Shqiptari është imoral në jetën. Në këtë rast i bini ti ju. Unë nuk jam. Ke vajza? Jo. Prandaj po vajza nuk e ka. Kë keni vajza? Ja këto. Vajzave ju dërgoni foto intime? Unë ti dërgoj vajzave foto intime. Po, po, ti. Gabim, kur nuk i kam dërguar? Kur? Ti ke dërguar. Hajde me mua, lutem ta tregoj. Hajde. Më tha që nuk kam dërguar asnjë foto intime. Ktu jam unë. Kjo këtu e kam unë. Unë i kam dërguar këto. Tu jam unë. Nuk i kam dërguar unë këto. Tu jam unë, të lutem. Nuk i kam dërguar unë këto. Dakor. Nuk je ti këtu. Jo, nuk ka bërë këtë foto. Nuk dikush tjetër më ka bërë. Po tre, kjo është një foto selfie. Po nuk ja kam dërguar unë këta. Pasi e shkapur me presh në duar dhe mundohet më kotë justifikoj veprimet e ti, 64 vjeçarin e kapi nati me shqiptarët dhe me imoralitetin që si pas ti mbi zëtëronë në shoqërin tonë. Ju shqiptarët jeni pa edukat, pa arsimim. Faleminderit. Kategorikisht. Ti që shkon me 15 vjeçare je edukuar. Nuk dini të flisni me njëri tjetrin. Aha. Nuk dini edukatën e njëri tjetrit. Po shqiptari edhe ti më zotë. Unë si jam shqiptar, si kam edukuar 27 vjet ndryshe dhe dua të sjell atë frymën andej që frymën duke kërkuar marrëdhënie seksuale me të miturat. Me kë? Ty të vit turp. Mua turp. Ty të vit turp. Atë vjen turp. Jo, për këtë. Jo. Sepse nuk ja kam dërguar unë. Jeni i paftyr. Më vjen keq. Për atë Zot nuk ja kam dërguar. Jeni i paftyr për të gjithë ato tjera. Unë ju paftyr. Ju sapo më tha që këtë foto nuk e kam bërë. Dhe kjo është një selfie. Uar. Ta ka thënë shpesh moshën që është shumë e vogël. Të gjitha gjenjejnë. Ju thoni gjithmonë të vërtetën? Po. Këtë vërtet, më thuaj. Çdo gjë të vërtet. Më that mua që ajo është kushurira ime, ndërkohë që ju nuk e njihni as pak. Atë është kolegja ime. Po. Kjo është e vërteta juaj? Nuk janë të mia të tja kam dërguar asaj. Nuk është etike që unë ta tregoj këtë foto te kamera, bash me fytyrën tuaj. Po? Por ju vazhdoni më honi që kjo është një selfie që ju keni. Ç'është tinja më gosë? Shiko, nuk e kam bërë unë këtë foto. Kush ka? Nuk e di, nuk e di kush e ka nxjerr këtë. Se un kam një gocë tjetër, sa vjeç ka marr? Një mbi 22 vjeç. Dhe ajo më ka marr. Me këtë vajzat e vogla. Vetëm me atë jam marr. Edhe me këtë. Denis unë se kam gacmuar kur. Do të thith gisht atë do të bëj, do të thith atë? I kemi bisedat më zot. Mi thash, dua të njoh. Ja, ti ke 15 vjeç do ta njohësh. Nuk më pëlqejnë vajzat e vogla. Instruktor Gëzimi mohon sy më sy foto që ka dërguar, pavarësisht se ne vazhdojmë që t'ja demonstrojmë. Pse më shtron sy ndër sy se jam me prova në dorë? Po, kjo është foto e juaj dhe ti
figura, këto janë figura që montohen. Sot montohet gjithçka. Intimiteti, unë, po lere bizedat. Të gjitha janë të montuara. Po, janë të montuar të gjitha. Dhe sërish vazhdon të na gënjej pa i lëvizur as i muskul, edhe pse është regjistruar me zë dhe figurë teksa fton vajzën e mitur në shtëpi. Ju keni kërkuar takim, ta kemi sjell Denisën në takim, përveç se i ke folur për jetën, i keni kërkuar të shkoni dhe në shtëpi. E di për qa, të shikosh ku jetoj unë. Për çfarë duhet ta di ajo se ku? Unë të prek me dorin thashë unë asaj. Çfarë duhet ta di ajo se ku jeton ti? Derisa njihemi. Për çfarë njihesh ti më të 15 vjeç më zotrin? Unë jam si njëri që ta udhëzoj në jetë, që mos të gaboj femra. Do ta mësosh ti, duke i dërguar foto nuda. Bën të shohë femrën. Kush jeton zotrin që do marrësh fëmijën e tjetrit ta mbyllësh në shtëpinë tënde? Kush ta mbyllun më? Unë kë kam marrur? Kë kam marrur më gjithë? Po sapo e morë më? Po jo, më si ka marrë, unë i thash, si e mora më të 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 të. Imaginoni pak, nëse vajza minorene nuk do të bashkëpunonte me ne, por do të gënjej nga fjalët e bukura të këtij manjaku, si do të mbyllej kjo histori? Pas gjithati debati intensiv, për instruktor gëzimin depozituam kallëzim në policinë e Tiranës. Ndërkohë biseda me të ishte aq e zjarrt, saqë nuk i rezistuam dot dëshirës për të montuar një kolazh që nuk mund ta humbisnim për asnjë arsye. Ti nuk je mësuar jashtë që i thot komshis, sa e bukur je, agapi mu. Dëmshuria është ta duash ta mësosh për jetën. Çfarë mësove ti, hajde në shtëpia? Jo. Po çfarë? Do të dërguar foto nudo, këtë i mëson ti fëmijës. Si? Kush je ti pra të fëmijë, mësuaj pak. Un kam qenë instruktor këtu. Dhe të gjitha nxënësit që un i kam folur që kujdes në jetë se ke këtë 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 këtë. Duhet të mësosh më mjetin. Shtëpinë ke treguar? Shtëpinë e di vetë ato se këtu i merr jam. E thosha këtu kam shtëpi. Të gjitha. Un dua ti mësoj si ky student të përshtatet në mjet. Mësoj edhe për jetën, ha, si të rritet në të gjitha. Po ti si të mësojnë? Po si të mbrohen nga pedofilët i ke mësuar? E di çdo thot pedofil. Pedo është fëmijë greqisht. Do të thën, merresh me fëmijë, që të merresh. Ju nuk jeni marrë me fëmijë. Me ka fëmija marru. Kë kam preku me dorë. Po që ishte aty i sa vjeqishtë. Në tjetë, që i bëra unë sa? Ti ishte kërkove të qoje në shpi. Ka. Unë dhe ashaj të mësoj shkintime, kur t'i kishë rrugës drejt. A, të mëson të ku shtetë, ku jetoja. Ju gjeni të paformuar. Kshu e ke zemrën ti, të zezë. Kshu e ke zemrën ti, të zezë. Dhe kshu do ngordësht ti, e zezë. Ju si do ngordëni? Unë i qetë. I qetë. Po, me gjitha ato që të nuk kam barazje. Ti je një kafsh, një kafsh. Edhe kafshët nuk kanë djenjën tënde. Ok, falem deri. E kupton? Unë nuk kam djenja për minorena. Nuk më vjen turp se nuk kam barazje. Ok, në regu. Edhe më kusoni të shkruani me vajzave të minorena. Po, do t'i shkruaj se, që andje unë do t'a shkruaj se është e liria ime.